Bashkia e Durrësit ka zgjedhur rrjetin social Facebook për të komunikuar me qytetarët në lidhje me njoftimet që vijnë në hapësirat publike, duke I ftuar të mos I vendosin më në shtylla, fasada apo çdo vend tjetër të paautorizuar. Mjediset dhe hapësirat publike janë të gjithëve, ndaj t'i mbajmë sa më pastër, sepse kështu I shërbejmë qytetit. Të gjithbashkë të kontribuojmë për të mos lejuar prishjen e imazhit të qytetit nga këto njoftime të vendosura kudo. Shkruhet në postimin e publikuar në faqen e bashkisë. Po kështu, bëhet me dije se policia bashkiake do të marrë të gjitha masat ligjore për ata që shkelin ligjin duke abuzuar me pronën publike. Të gjitha investimet për mjediset publike kryen me paratë e taksa paguazve. Ndaj, siç kujdesemi për shtëpinë tonë dhe sendet tona personale, duhet të kujdesemi edhe për mjediset dhe hapësirat e përbashkëta. Përfundon njoftimi I autoritetit vendor Durrës për qytetarët. Ndërkohë, të shumta kanë qenë komentet e qytetarëve që kanë kritikuar këtë nismë të re të bashkisë, duke kërkuar vëmendje edhe për problematikat me të cilat përballen në përditshmëri.